Ish drejtori i policisë së shtetit Hysni Burgaj dëshmoi këtë të mërkur në SPAK lidhur me dosjen e 21 janarit, ku në bulevard u vran 4 protestues në 2011-ën. Burgaj në atë kohë u akuzua nga opozita se nuk zbatoi urdhër arrestet e lëshuara nga prokuroria. Lidhur me këtë pretendim, ai tha se është vepruar konform ligjeve dhe se policia në atë kohë nuk ishte marr asnjë urdhër për të reaguar. Për bashkëpunimin që kemi pas me gjitha institucionet e tjera u pyeta dhe kemi zbatuar ligj. Asnjë urdhër nuk kemi pas për të reaguar. Policia ka, si asnjë herë tjetër, në gjithë historinë e saj, ka duruar dhunë ekstrem dhe nuk ka përdorur as armë dhe as dhunë ndaj protestuesve. Pas kaq kohë, si nuk e ekzekutuar të urdhër arrestet në atë kohë? Urdhër arrestet janë ekzekutuar. Po jo në atë kohë që akuzon prokuroria. Nuk ka kohë. Policia për ekzekutimin e urdhrave. Vrasja e 4 protestuesve ndodhur 13 vite më parë në bulevardin Dëshmorët e Kombit në Tiranë, po hetohet nga SPAK pas dhënies së vendimit nga gjykata e lartë. Kjo pasi gjykata e Strasburgut e cilësoi këtë dosje krim shtetëror. Tashmë prokuroria e posaçme po heton vrasjen e Aleks Nikës, si dhe rolin e ish-kryeministrit Sali Berisha, të ish-ministrit të brendshëm të kohës Lulzim Basha, si dhe të gjithë zinxhirit komandues. Familia Aleks Nikës ka dorëzuar në SPA kasetën audio, ku dëgjohet urdhri i goditjes me armë nga kreu i gardës në atë kohë, Andrea Prendi.